familjet strehuese në kryeqytet do të marrin mbështetje financiare me 50% rritje. Propozim vendimi për përkrahje më të madhe financiare për familjet strehuese dhe fëmijëve të cilët qëndrojnë në strehim familjar, kaloi të premten në Kuvendin Komunal. Duke e potencuar rëndësinë e madhe që ka fuqizimi dhe mbështetja këtyre familjeve, ky vendim u përkrah fuqishëm nga grupi jon i Lëvizjes Vetëvendosje, i cili duke u mbështetur dhe fuqizuar ekstra edhe me një propozim të ri për ngritje rreth 50% të secilës kategori. Drejtoresha për mirëqenie sociale Adelina Sahiti vlerëson se kjo rritje ishte nevojshme për shkak të numrit të vogël të familjeve strehuese në kryeqytet. Kjo është një vendim i cili ka për qëllim normalisht që të nxjisë dhe familje të tjera, sepse në kryeqytet kemi vetëm 2 familje aktualisht strehuese dhe ne mëtojmë që të shtojmë numrin e familjeve, sepse edhe me ligj e kemi të obliguar që të kemi 3 familje dhe si kryeqytet e kemi si cak gjatë këtij viti që të shtojmë të arrijmë ta dyfishojmë këtë numër. Sipas këtij vendimi, subvencionimi për familjet strehuese dhe fëmijëve në strehim familjar është rritur në 300 euro në muaj. Për fëmijët me aftësi të kufizuara në strehim familjar, 375 euro, ndërkaq shuma për personat mbi 18 vjeç që nuk kanë zgjidhje të qëndrueshme afatgjat e që janë në strehim familjar është bërë 675 euro.